Për momentin Kaja Kallas është kryeministre e Estonisë. Por kjo politikana është personi më i përfolur në rrethet diplomatike evropiane që të merë njërën nga pozitat më të rëndësishme në BE e që është përfaqësues i lartë për politikë të jashtme e siguri. Këtë post tashë 5 vjet e mban spanjolli Josep Borrell që nuk do të jetë në këtë detyrë kur të themelohet Komisioni i Ri Evropian pas zgjedhjeve parlamentare evropiane që u zhvilluan nga 6 deri me 9 qershor. Gazeta Globale Politico shkroi se Kallas është favorite madje edhe e shteteve që kanë peshë në Bashkim Evropian, siç është Franca, por asgjë nuk është definitive. Sipas burimeve diplomatike, për shef të ri të diplomacisë së BE-s, kandidat potencial konsiderohen edhe disa personalitete politike të bllokut 27 anëtarësh, siç është kryeministri në dorëheqje i Belgjikës, Alexander De Croo, e të tjerë. Në krahasim me kryediplomatin aktual Borrell, që është nga Spanja, të gjithë kandidatet e përmendur si pasardhës të tij potencial në poste kanë një të përbashkët. Ata vijnë nga shtete që e njohin shtetin e Kosovës. Lulzim Peci, udhëheqës i Institutit Kosovar për Holumtim dhe Zhvillim të Politikave, thotë se është një lajm i mirë për Republikën Kosovare që në pozitat udhëheqëse të Bashkimit Evropian të janë njerëz nga vendet njohëse. Shpresoj që ata do të jenë edhe prej vendeve që e njohin mirë Serbinë, edhe Kosovën kuptot, po edhe Rusin, sepse sot jemi duke jetuar në një kompleksitet gjeopolitik i cili reflekton në këtë trekansh, pra Kosova, Serbia edhe Rusia në raport me Bruxellin. Kushdo që merë postin e shefit apo shefës e diplomacis në Bruxell për Unionin, do ta ketë edhe një detyr që e pret shtes. Welcome. Ajo është emrimi e emisarit të ri evropian për dialogun Kosovë-Serbi. Këtë pozit deri me 31 gusht e mban Miroslav Lajçak, diplomat nga Slovakia edhe ky shtet një njohës. Pos Spanjës e Slovakis janë edhe Qiproja, Greqia e Rumania që e përbëjnë pesëshën e vendeve të blokut evropian që nuk e pranojnë vetësinë e shtetit që shpalli pavarësinë më 17 shkurt 2008.